Kështu që do të startoj me gazetën Shqip. Drejtësia. Këtu. Nishani ka shpërthyer në akuza. Xhafa, jam i zhgënjur nga kreu i shtetit. Presidenca nuk është zyrë juridike. Presidenti trazon paqen e përkohshme me majorancën, i shkruan komisionit të posaçëm për reformën, më keni shmangur me qëllim. Tri kritikat për procesin. Pse zieni, more? Pse zieni, more? Iku jeta duke u zënë me njëri jatrin, more? Po jeni shok, more? Po jeni miq, more? Po keni ngrënë, e keni pirë bashkë? Po se vjen që i keqë, more? Me frym, koleg. Me frym, do të bjeri të fikë, tu ca të të bëj? Po më vjeni na... Ca kam një skëshu sot, edhe ti më duesh mua. Vazhdojmë të tjera shkrime. LSI nisëm për ndryshimin e kodit zjedhor, Vasili dhe Rama të filloj puna në faqen 4. Por e kanë mirë këta, se shna flasim me ca fjallë shu kodi zgjedhor, kodi etik, kodi normativ. As gjithë marim vesh ne. Ne vetëm gëzojmë të a, po punojnë ta. Po punojnë ta, ma. Po punojnë ta. Dhe sa ta thonë që nuk bëhet, nuk e lejon kë, kë, dhe. Si jo, a, e bëjnë ata, kodi zgjedhor e bëjnë se kam për vete, ju duhet. Ma, ju duhet, ju e në punë. Po. Komplot në Dajmetës, letra e plot e Brahos, deputeti vendi dhe ora e takimeve në faqen 7. Pasuria, raporti i Credit Suisse. Ja, sa të varfër janë shqiptarët në faqen 6. Ja, fshije këtë artikull, fshije, fshije, që të varfër shqiptarët, të varfër... Po ne kemi naft. Po ne, ha, dhe turist... Këtu tha njerëzit janë aqë të varfër, sa e vit me gjithë që kanë janë parat. Tamam. Reagimi ministrit, gjiknuri, kalzimi i KLSH-s, sulmi i PD-s ka bazë ligjore në faqen 7. Dekriminalizimi, mision hapa do lapa nga Aleksandru Çipa në faqen 9. Humbja në zgjedhje, Basha shmang bazën. Raporti Ristani, analizat nisin pa kryetari në faqen 4. Raporti i Dash, qeveria ka bërë pak për pronat e klerit, 100 pronat të konfiskuara nga regjimi komunist të pasgjidhura në faqen 11. Po, e dimi dhe këtë pjesë. Dhe tani, e regjimi komunist, po dhe këtë palatët po shqitën nga 3 herë hyrjet. Se s'ka, nuk ju del më, nuk ju del atyre. Intervista, mjekja, faktor dhe përdorimi pa kontrol i kontraceptiv dhe kanceri i gjirit, gratë intelektuale të rezikuara në faqen 14. Shku që sa më ignorant aq më mirë. Po kjo diet. Për punësim, Gjermania kërkon 1000 infermier shqiptar në faqen 14. Po pse pikërisht shqiptar? Nuk kanë ndonjë gjë, nuk mendon se kanë ndonjë gjë këtu këtu. Po, janë më të specializuar. Ah, po, po, janë më të kualifikuar, kanë më të... Ka famë botërore. Kush është shefi Xhanit më mirë se ne? Kush? Asnjë, po, a pra që të vënë ditë ja bin ekspertë. Kujt i intereson më shumë puna jonë se puna të tjerëve? E kuptove çfarë desha ta? Më thënë, në shqiptarën e intereson më shumë gjëtë të tjerë, vetë sa gjëtë të tona. Po, po, po. Ti që ta qikë shumë komplekse. Se dhe mas më kupton njerë janë si politikanët. Në Gjermani, e more vesh mëj. Hansi më hansi. Ha, që kështë dalë me Angela Merkel. Po jo, atë Merkel në më, të shi Merkel tjetër. A, se unë e dhja të ndesh me thash kur na doli dhe kjo. Jo, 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 e shë ndesh. A, mirë. Okej. Skandalin në Universitetin e Shkodrës, skema Ryshfetit, pjesa tjetër investigimit 500 euro për 2 nota 8. A do të shkosh në Gjermani me notat kualifikuara? Si do vesh kështu pa? Ore, lena të marim në improvim me lek të shqitë. Shpjegimi, kush të kujton do të emrin e të sapo njohurit në faqe 17? Po normali, se e ka emrin e japë shkëtë bullë vazhdojnë, nga ta ma shpëndit. Po pra. Se i ka nëllë të emrin atë e ri. Po pra. Reportaj në Karaibe, ishulli, po shduken burrat në faqen 18. Më mirë, më mirë. Ha dhe nga Shqipëria se kemi raporti 1.8. Po e bëjmë një gjiro ande nga Karajve. Kemi për të knaqë. O, kolegu do mishë. Ande i nuse Karajbjane. O, kolegu do mishë këtu këshu. Ejle. Dhe kënë marrë shpirtin. Ejle, ma. Rihet keqe, se jemi mirë. Katër arsye pse dështimi i Rusis në Siri është i sigurt në faqen 19. Ashtu është. Mi Gjen Basha nuk e besoja kualifikimin, fituam prej zemrës së madhe në faqen 20. Ose pytë. Jo të madhe, po shumë të madhe. Po pra. Kemi përfunduar. Me këto dy ditë të komentarët më të tasë shumë, se plas shërri këtu. Mërë dhe është mërë dhe. A, ba, po mërë dhe plas i shërri. Së të mbilë koja, së të. A fiksin do të pusë një shqelë. Mirë, vazhdoj me gazetën Panorama. Kalzimi për qezë gjiknuri në prokurori për 479 milion euro. Milion euro. 479 milion euro. E pra 5 milion euro, pëse që kështë e ti? Edhe një rrimë këshu rrugve. Po miro, kolegë, një më stuar me pak, nuk nga bëm përshtyve, po ti më së mërëzi. Po që si ta ledzojnë titull e tjerë, si ti ledzojnë poshtë, më më ngecë që këto. Ha, si ledzojnë zemra për të. Këllëshë pa ditë ministrin,
dhe avokaten e shtetit për dënimin e shkaktuar për dëmin. Ja, thashë që zoda lexoj dot. Gjatë negociatave me çekët, ministri e lajmëroi Berisha në faqen 23. Mirë, hajde, iku e lexuam. Ruli Frymçe. Jo, po mos siç në zemër. Kështu, kështu, erri lirë. Ashtu, vazhdo tash. Ruli flet për debatin në PD. Ryli. Ruli, Ruli. Basha i pasigur, psikologikisht ndaj rrethot nga të rinjt, po të rinjt duhet më, të rinjt do të rinj, qërë më pare. Ne jemi ardhmja, apo ne u plakëm harrova, të rinjt janë ardhmja. Intervjus ish ministri analiza e humbjes të mos shfrytëzohet për spastrim dinak brenda PD-s. Mm-hmm. E pra se këshu e ka në ta, humbe, ik. Spitali ushtarak në Zallëher, qeveria gaf me traumën, loja me shpenzimet për NATO-n, parat i merren shëndetësisë. Por ne jemi në NATO, pa që duam shëndetësinë. Atë thuaj. Forti, e do shëndetësinë ti para NATO-s? Shumë. E do shëndetësinë si shumë e do. S'ke që do më para NATO-s? I dua të dyja. Edhe para Bashkimit Evropian. I dua të dyja. Kemi atje ne pa le mos kemi shëndetësi le buk nuk vdesim. Do të vdesim. Nuk duam vetëm ju mos u zini. Atë thuaj. E mban mend atë tetën nga Berati. Zbardhet letra, Braho, Doshi dhe Prifti garanci në emër të Ramës dhe Bashës në faqen 4. Vendimi gjykatës qëlloj kapelen e policit gjatë grevës një vit burg në faqen 10. Ceremonia, punësimi në Gjermani, gati largimi i 500 i fermierve në faqen 8. Kuna i qoni i fermierve të morë? Hamore. A tje një mi, këtu 500, do bën 1500 ta. Hamore. Apo bëtë që e për të njëtë një? Paka shumë. Filmi i Alimanit, Krom, drama e fëmijëve të buqizës në kinema në faqen 18. Opinion nga Agron Gjek Marka, mbështetja dhe dekurajimi për ndryshimet në PD. Një tjetër opinion nga General Piro Ahmetaj, ligji i autoriteteve 5-1 kundër kushtetutës. Dhe opinioni fundit nga Leonida Mërtiri, dinamika politike dhe interesat e publikut në faqen 16. Tani unë mendoj që dinamika politike dhe interesat e publikut nuk kanë lidhje me njëra tjetra. Kështu mendon ti? Një janë dy gjëra të ndarë. Po, mirë. Funksionojnë. Relative, mirë. Nuk e çaj bën. Ok. Kalojmë te Gazeta Shqiptare. Padia për Gjiknurin. KLSH dëm shtetit 479 milion euro. Dosja e plotë, kallëzim penal. Pajtimi me çesh përdorim detyre. Shiko pak, unë nuk e kuptoj një herë pse këta ngrejnë padi, çon në gjykatë kështu se fullani në fund të fundit i pafashëm u shpall, do qoftë. Pse kush nga këta politikanë tanë që për momentin kanë bërë diçka kështu edhe kanë ndodhur një gjë e madhe. Po mirë, shiko. Gjithmonë kanë dalë të pafajshëm. Mos ngatro shantazhet që u bëjnë atyre, që duan të thuaj po. Dëshmërinë e tyre që janë të paprekshëm në këtë pjesë. Vazhdo. Ministri i Energjisë dhe Industrisë sulm politikë mazhorancës së djeshme në raport, mungon analiza juridike dhe financiare, riprodhime akuzave të PD dhe Berishës. Ashtu është. Kujtimet, historiani, hoxhën e kisha mësues nuk na qelloi kurr. Arben Puto, Luan Omari shkrojën veri të mos ia vrisnin baban. S'ka gjë se të qellojnë të mësuesit e sot me që. S'ka pas dhe foto atëherë. Po. Po, normali që mësusit të qëllon, se ashtu kemi në zënë gjithë. Biznesmeni denoncoi në policinë e Durrësit, i vodhën italianit 25.000 euro në pranga polici dhe doganieri në faqen 12. Kreu i shtetit, nishani, letër komisioni, drejtësia, pa transparencë në faqen 3. Pse egzistojnë prapë të mëpetet me letra? Se konen verit, letra hapër? Po, normale dhe mos. E po, mirë shpresojmë që të ketë në një që ditë shkruaj aty. Ka. Okay. Pasaj sekretare, për qaj kemi ne? Po sekretarit i kemi për të bërë drejtoresha ne. Për të shtuar pak orarin e punës, po në krye detyrës ama. Lista emërore, AKKP kompenson pronarët që është zënë toka nga informalet në faqen 8 ndryshoj shkrimin. Deputetet e LSI, Vasili Rama me OSBE të njësë puna për kodin e rizjedorë në faqen 2. Arkivi që nga 93-shi, pronarët në Vlorë emrat të problemet me dokumentet. Arsimi, jasi të tërhiqni vërtetimet, ministria lista e re me 681 diplomat e një hësuara në faqen 14. Hësuara? Po. Legalizimet, 485 familje që marrin tapit në të gjitha qarqet e vendit në faqen 16 dhe 17. Opinioni ditës, një përgjigje për Crown Agents në faqen 20. Yeah. Tjetër opinion, fasada sportive e kryeministrave tanë. Vjo në faqen 21. Po mirë të shite që si bëni dhe ju të shite shite. Të thuaj.
Do të kalojmë tek Gazeta Shekulli. Mësuesit shtohen pikët e dosjes. Testimi, sekretari i Ministrisë së Arsimit, Ndreca, thotë se javën e ardhshme do të publikohet udhëzimi i plot. Nis faza finale për vlerësimin e kandidatëve që kërkojnë një vend pune. Dokumenti i Drejtësisë Arsimore të Tiranës shpall kërkesat për vende vakante. Ja kredite plota të dosjes në faqen 11. Si kërkojnë një vend pune? Kot. Për mësuese. Për koleksion. Shiko, tani un kam përshtypjen se ato bëhen vetëm pyetje inteligjente. Për të parë se sa ditë të shkruaj dhe të lexoj një mësues sepse besoj kjo është parësore. A do të pyesni se kush janë tre vëllezrit Frashëri, kush nga ta bëri namin, dhe kush ishte një ndër veprat e tyre më e suksesshme. Po, kështu që unë këto i di. Po i di. Po konkuro pra. Po pra këtë po them. Vazhdo. I di edhe elementet e tabelës së Mendelejevit. Më thuaj një element për shemb. Hidrogjeni. Oksigjeni. Ta fillojmë ti ato. Si shënohet oksigjeni për shemb? O dy pra. Po hidrogjeni? Hoje. Jo, është... Hoje. Hi, hoje. E mirë, ta që. Kemi dhe kripën aty. E është e ljumi. Si është kripa? Natë. E dike, e po mirë, ka dhe kështë shëndë. Shiko, e ka ti të shkruar, kripë natële. Mu të gjaj si bion këshu. Po, nuk jam dhe aji bion, vazhdo. Po brënda je brun. Më bion dhe Se që jam nga jashtë. Debati, Nishani më shmangën qëllimisht nga reforma në drejtësi. Kreu i shtetit, letër drejtuar Komisionit të Posaçëm për reformën në drejtësi. Kritikat për veprimet të njanshme, jo transparente, që deformojnë realitetin dhe që shmangin edhe institucionin e presidencës në faqet 4 dhe 5. Gjykata, rëfimi, si reformato, inspektoj divjakën në faqen 16. Italinë, në shtetësia, regullat e reja për ta fituar në faqen 3. Operacioni arrestohen në Vlorë punëtorët e Ashashit nga Gjirokastra në faqen 17. Opinion, cila është rruga e politikës së jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. E, mua beti gjatë, më duket mua ky. Mua beti gjatë, kolegë, nuk del dita nata, të lutem shumë për çajin. Gens Rulli, Basha nuk është i sigurt në krye të PD-s në faqen 10. Po lereni more të bëj punën e... Kontrata, marveshja me Qezin KLSH kalzon Gjiknurin në faqen 67. Tiran zënsit e vyer, si ndihemi në posterat e qytetit në faqen 18-19. Po kjo është diçka e bukur, në faqen. Vipër. Mi gjen Basha ju tregoj Shqipërin time në Europian në faqet 20-21. Bravo, bravo. Mbyllim me informacion sportiv për t'i lënë një rrugë të hapur kolegut tim. Vazhdo me sportin. Sport Express hapet me krye artikullin akuzat nga Serbia, Duka u kthen reston. Numri 1 i qeverisë së futbollit ka reaguar pas sulmeve që pasuan ndeshjen me Armeninë. Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit u përgjigje të aludimeve dhe vrerit serb. Serbët e kanë origjinë. Pata frikë se mos nuk ja dinim, kjo është e vërteta. Basha, nëse ndeshjet e Europianit zgjasin 90 minuta, jemi kampion. Me sushori Lucernën së rëfen në 36 grad. 360 do tjetë kjo. Imaginoni park sikur... Nga si 9 minuta e 59 sekonda. Imaginoni park sikur të kishim shkuar në play-off dhe të eliminoheshim më pas. Më mirë të lija karierën, kemi skuadër me zemër të madhe dhe Bjazi ka shumë erita. Kalojmë në kampionatin shqiptar, Partizani, Hoxha, ne do të thyem dominimin e Skënderbeut. Kapitenit Kuqve flet për objektivat e demave dhe për eksperiencën e parueshme me kombëtaren. Skënderbeu Berisha KO do të mungoj me të utën. Tirana ka një alarm dëmtimesh Bakaj shqetëson në faqen 9. Flamurtari pagat Ragon Idrizi vonesa nga bankat. Kandidati Martini Vlazni është bukuria e kampionatit. Vlaznia do të ishte. Surpriza Belgjika i tremb të gjithë e para në botë. Të kujt janë duke befasuar me performancat e tyre dhe të gjithë duhet të bëjnë kujdes. Dhe Bjazi realizova një ëndër me Francën e ides fantastike. Me forcën e ides fantastike. More për shumë mirë, gabime ka, po i bën i lezon? Ka dhe gabime këtu, ca i gaboj unë, shumë që i bati. Bati tama, mashallah. Krajmi më shek. Ndërhyrë në Interi, arrijet paqa me Srej Manaj dhe De Bjazit. Gardiani, Berisha të regon sekretet, grupi para individit. Bogdani, do të kisha dashur të shkoja si lojtar në Francë. E o mirë se do shkosh si asistent trajner, një lojë është. Diferencat janë shumë të vogla.
Vazhdojmë me gazetën tjetër, Panorama Sport, Bushi dhe Biazi i pari në list, por ka edhe të tjerë. Kontrata e trajnerit, menaxheri kombëtares, merita për kualifikim e Dukës. Në janë vetë ofruar emrat më dhenjë të trajningut europian në faqen 2 dhe 3. Cana, Danimarkën e trembëm me 10.000 tifoz, Francën e veshim kuqezi. Tramezani zbulon, ndoqëm 128 lojtarë në të gjithë botën. Një reagim nga Besnik Dizdari, doktor Armilota ka të drejtë. Të drejtë ka. Sulmuesi, pendohet Manaj i kërkon ndjes dhe Bjazit në faqen 4. Tirana, probleme për Bakajn, lë në mes tërvitjen. Skënderbeu dha 15 milion lek që të ndalej Partizani, zbulohet të prapaskena në ndeshjen që të kujt luajtën kundër Tërbunit. Legjenda bavareze, Rumenige i Interi për titull e mund Juven. Eliminatoret, plas Gallata me Holandën, Belgjika synon rekord. Milan, Mihajlovic nuk i bindet Berlusconit për formacionin. Trajneri Bayerni ja 10 dilemat e Pepit për rinovimin. Portugezi Ronaldo, ëndra ime të tërhiqem nga Reali 36 vjeç. Ky është edhe titulli i fundit për ditën e sotme për gazetën Panorama Sport.